10 shkaqe me të cilat robi mund të mbrohet me to prej shejtanit të mallkuar. Njeriu mund të mbrohet nga shejtani dhe ta largojë sherrin e tij, si dhe të ruhet prej tij duke plotësuar 10 shkaqe. Duke i kërkuar mbrojtja Allahut fuqiplot prej shejtanit. Allahu i lartësuar thot: "E nëse të ngacmon ndonjë cytje prej shejtanit, kërko mbrojtje nga Allahu. Vërtet ai është dëgjues i ditur." Leximi i 2 sureve, Felek dhe Nas. Këto 2 sure kanë një ndikim të habitshëm në mbrojtjen e Allahut të lartësuar për largimin e shejtanit dhe mbrojtjes prej tij. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Nuk mbrohet ndokush që kërkon mbrojtje më mirë se me këto 2 sure." Gjithashtu i dërguari i Zotit ka thënë: "Ai i cili lexon ato 2 sure bashkë me surën Ikhlas, kur ngriset dhe kur gdhihet, i mjaftojnë atij prej çdo gjëje." Leximi i ajetit Kursi. Është vërtetuar nga hadithi i Muhammed ibn Sirin nga Ebu Huraira radiallahu anhu se ka thënë: "Më obligoi i dërguari i Allahut Muhammedi alayhi salam që të ruaja zekatin e Ramazanit. Erdhi një person dhe filloi që të lëvizte ushqimet. E kapa atë dhe i thash: do të dërgoj tek i dërguari i Allahut, tek Muhammedi alayhi salatu wassalam." Dhe përmendi hadithin dhe thot në të: "Kur të shkosh në shtratin tënd, lexo ajetin Kursi, sepse ty të ruan një roje nga Allahu dhe nuk të afrohet shejtani derisa të gdhihet." I dërguari i Allahut Muhammedi alayhi salam i tha: "Të vërtetën tha, megjithse ai është gënjeshtar." Leximi i surës Bekare. Është vërtetuar nga hadithi i Sehel ibn Abdullah nga Ebu Huraira radiallahu anhu se i dërguari i Zotit Muhammedi alayhi salam ka thënë: "Mos i bëni shtëpit tua vareza, si dhe në atë shtëpi që lexohet surja Bekare, nuk afrohet shejtani." Leximi i pjesës së fundit të surës Bekare. Është vërtetuar nga hadithi i Ebi Musa el Ansari, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, se ka thënë: "Ka thënë i dërguari i Allahut Muhammedi alayhi salam, kush lexon 2 ajetet e fundit të surës Bekare gjatë natës, i mjafton atij." Gjithashtu i dërguari i Allahut Muhammedi alayhi salam ka thënë: "Allahu i lartësuar shkroi një libër 1000 vjet përpara se t'i krijonte krijesat, dhe zbriti prej tyre 2 ajete dhe me to mbylli surën Bekare. Nuk lexohet ajo në një shtëpi 3 ditë e t'i afrohet asaj shejtani." Leximi i fillimit të surës Gafir deri në ajetin e 3 bashkë me ajetin Kursi. I dërguari i Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Ai i cili lexon fillimin e surës Gafir deri tek fjala e Allahut dhe tek ai është kthimi, bashkë me ajetin Kursi, kur zgjohet nga gjumi, ruhet me to derisa të ngriset. E ai i cili lexon ato kur ngriset, ruhet me to derisa të gdhihet." Të thuash duan: "La ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lah, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wa huwa ala kulli shay'in qadir." Nuk ka të adhuruar me të drejtë pos Allahut të vetëm me pashok, atij i takon çka ka në qiell dhe në tokë, atij i takon lavdrimi, vërtet ai është i plotfuqishëm për gjithçka. Transmetohet se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Ai i cili thot la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wa huwa ala kulli shay'in qadir." Gjatë ditës 100 herë i shkruhet atij sikur ka liruar 10 robër, dhe i shkruhen atij 100 të mira dhe i fshihen 100 gjunahe. Ruhet nga shejtani atë ditë derisa të ngriset, si dhe nuk vjen ndokush me diçka më të mirë se ai ditën e gjykimit, përveç dikujt që ka bërë më shumë se ai. Përmendja e shpeshtë e Allahut, dhe kjo është prej mbrojtjeve më të dobishme prej shejtanit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Ju urdhëroj që ta përmendni Allahun shumë,
sepse shembulli i personit i cili e përmend Allahun shumë është si shembulli i atij që ka dalë armiku duke e gjërmuar atë me nxitim, derisa ky person arrin në një kështjellë të fortifikuar dhe e mbron veten e tij në të prej tyre. Kështu, edhe robi nuk e ruan veten e tij prej shejtanit vetëm se me përmendjen e shpeshtë të Allahut. Marrja e abdesit dhe falja e namazit janë prej gjërave më të mëdha që robi mund të mbrohet me to prej shejtanit, sidomos kur e kaplon atë forca e hidhërimit dhe e epshit, sepse ai është zjarri që vlon në zemrën e birit të Ademit. Të ruhet robi nga shikimi i panevojshëm, fjala, ushqimi dhe përzierja me njerëzit, sepse shejtani e mbizotëron birin e Ademit dhe e arrin qëllimin e tij tek ai prej këtyre 4 dyerve.